Pamje të të sjela nga raport të vë sot 24 korik të regojnë landfillin e Serishtës 10 km larg Vlorës, ndërtimi të cilit është pjesë e një projekti të integruar për menaxhimin e mbetjeve në qark me vlerë 20.8 milion euro të financuara nga Banka Gjermane për zhvillim, nga të cilat 12.5 milion euro janë kredi dhe pjesa tjetër grante. Punimet për investimin që duhet të ishte dorëzuar në vitin 2021 kanë dalur në janar të këtij viti dhe aktualisht nuk kanë një afat për përfundimin e tyre dhe vënien në punë të landfillit modern, që do të ishte i pari për qytetin e Vlorës. Vendorët nuk janë të qartë për shkakun e bllokimit, por presin finalizimin e projektit. Në fund të korrikut thot për Report TV Ariona Bojaxhi, drejtoresha e qendrës rajonale të menaxhimit të mbetjeve pranë bashkisë së Vlorës. Për shkak të disa problematikave financiare të njërës prej kompanive ndërtuese, që për momentin aktualisht është në menaxhim të administratorit shtetëror, këto punime s'kan përfunduar dhe kemi në një ngërç i cili pret zgjidhje deri në fund të korrikut të këtij viti. Kemi lënë afat fundin e korrikut të vitit 2023 për të na dhënë një kompania supervizore dhe kontraktori për të na dhënë një plan për dorëzimin e ndërtimit dhe vënien në funksion të landfillit. Ajo çfarë dihet është fakti se ndërtimi i landfillit ka përfunduar në masën 98%, por impiantet pjesë e tij nuk janë lidhur me njëri tjetrin dhe nuk janë në funksion. Nuk janë bërë as lidhjet elektrike dhe arredimet e zyrave. Projektit i mungojnë gjithashtu peshorët në hyrje të kantierit dhe nëse ato do të ishin vendosur, të paktën do të kishte nisur grumbullimi. Vetë landfilli është gati për të prindë mbetjet, thjesht ne presim që të marrim dorëzim të gjithë investimin. Janë bërë disa mbledhje me të gjithë aktorët, kanë ngelë shumë pak punime për të kryer, për të marrë në dorëzim e gjithë impianti të rritim të mbetjet. Në 6 tetor të 2020-ës, Kryeministri Edi Rama njoftoi nisjen e punimeve në Serisht, atë kohë Rama tha se në fazën e dytë do të vijohej me kapsulimin e landfillit ekzistues, mbylljen e vend depozitimit për zgjidhje të qëndrueshme të menaxhimit të integruar të mbetjeve. Në qershor 2020, Integrated Technology Services në bashkëpunim me kompaninë italiane Bulfaro Spa u shpallën fituese të një tenderi 9.8 milion euro për ndërtimin e landfillit me një kapacitet 350 mijë tonë mbetje. Por prej 14 vjetorit 2021, kompania Integrated Technology Services është në sekuestro preventive me urdhër të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Aksioneri i saj vetëm Klodian Zoto është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga policia e shtetit, i akuzuar për pastrim parash dhe korrupsion. Pas sekuestrimit të kompanisë, ju caktua si administrator publik Farudin Arapi dhe deri në janar punimet aty vazhdonin.